Rikthehemi, rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë miq të dashur, e mbyllëm me sportin aq emocionues të futbollit dhe do të kalojm tani te sporti më emocionues si i i gjithëve në të gjithë botën, është politika, sigurisht, sigurisht. Pritet që kjo të jetë ndoshta fundjava më e nxehtë e 2019-së të paktën deri në këto momente. PD-ja premton që 16 Marsi do të mbahet më në gjatë, ndoshta edhe pse edhe të vështirë të kenë me një protestë pa është fuqishme sa e që bën muajnë e kaluar, me që da për të përzbuluar gjdo të kretë mund shumë, sepse i diskutojnë në mëgjës të këtë gjëa nga që të emisionet e darkës ka shumë zhurme dhe nuk mërë të vështë se qa thonë dhe qa pretendojnë. Ndaj kemi të fëtuar një nga personajët më simpatik për dësë Zodë Luqano Boqë, mirë mjë mëgjës, mirë mëgjës, se nuk ju thonë jem të jem të të yes. deputeta që jeni të jo, rëzuar jo, më ndatë. Jo, jo, si jemi deputeta, <laughs> Jeni politikani për dësë. De facto de jure. Si jemi? Ne jemi shumë mirë, pa mandat, sepse jemi me njerëzit, jemi pikërisht me ato qytetarët që do mbushin sheshin në datë 16 mars. Vetëm të lutem sa më afër mikrofonit që t'ju dëgjojnë ata qytetarët. Pritet një, një protestë madhështore. Nuk do jetë e vështirë, pavarësisht se para shtrua të tillë dhe pritshmëritë tona janë optimiste dhe pjesëmarrja do jetë më e madhe se datës 16 shkurt për t'i treguar pikërisht Ramës sepse pse po insistoj kë pjesëmarrja, pse Basha ka insistuar këtu për t'i treguar Ramës që nuk është një konflikt midis e, politikës, e, siç ai ka munduar ta paraqes, është munduar ta paraqes si konflikt në pallatin e politikës, është një konflikt midis qytetarëve dhe pallatit dhe sarajeve të qeverisë, sarajeve qofshin këto qeveritare, qofshin personale të Ramës. Dhe ky është konflikti real politik që ekziston në Shqipëri dhe që kërkon një zgjidhje që kalon nëpërmjet ë uh, së vullnetit lirë nëpërmjet zgjedhjeve të lira dhe jo vullnetit të deformuar, të blerë, të shitur, të grabitur të qytetarëve shqiptarë. Këtë po kërkojnë qytetarët, këtë kemi kërkuar ne si politikë, sigurisht ai akt i on ka qenë akt i cili ka dashur të thojë shumë gjëra, akt uh, i domosdoshëm, ekstrem. ekstremisht, një vendim in extremis dhe ishte një akt i cili e ka domethënë e tij dhe nuk erdhi si Rufen Qell Pastor, ishte një kërkesë e vazhdueshme e po, vetë njerëzve edhe në opinionin mediatik madje në qoftë se ne sot do ishim me mandat mund të ishim mandatesh para një viti po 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 edhe shumë mirë që edhe e ballafaqojmë bashk edhe shumë të tjerë sepse sot do kishim pyetje në më rufet mundshme siç i është bërë dhe bashës në studio ndryshme për ta sfiduar që kur ishte puna mandateve, pse nuk i dorëzoni mandatet? Momentin Arrës. që ne i dorëzuam, pse i dorëzua, do të thotë, thua një lloj ligjërimi, po, të për, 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 kjo është megjithatë <laughs> vendimi ishte i pjekur, vendim politik megjithëse i, si i në ekstremi si pa ndodhur më parë, ka domethënien e tij dhe jemi në një moment do thoja të historisë demokracisë, të mbylljes së një cikli dhe të këtyre viteve të grabitjes votës, dhe rifilimin e ndërtimit të një demokracie jo kuazi demokraci apo hibride siç e përcakton Rama, por të një demokracie të vërtetë. Duhet ta mbyllim mm. këtë cikël listë në 9 vjeçar, themi 30 vjeçar për afërsisht. Ciklet kanë korat e tyre dhe kjo kuazi demokracia duhet të prandaj dhe ne jemi shprehur shumë sa kemi kundër sistemit, jemi për të jo kundër demokracisë, sistemit të ndërtuar pikërisht nga majoranca, nga qeverisja, nga mentaliteti i politikës që lidhet me krimin prodhom para për të marrë pushtetin dhe pastaj interesat, dihet kjo është formula e thënë <gjellë> por është e instaluar domethënë si skem dhe rama e ka perfeksionuar e ka zbatuar e ka investuar dhe është kjo skema që ai kërkon përdor <gjellë> për të qëndruar në pushtet ishte të parashikuar një një intervistë të shumë praktike me planet tuaj për 16 Marsin edhe megjithatë do të të bëja disa pyetje politike në o, fakt. Po. Para punës një herë u duk sikur u thyet më thonë sa pasi filluan deputetët sidomos edhe të LSI-s, po edhe tuaj të që të pranojnë mandatet. ë uh, u duk sikur bëhet një autogol kur fillua duke i sulmuar ata që i ka vënë po Basha në listë dhe ajo listë bia. për cilën luftoj aqë fort, o, e me gjithë atë tani duke sikur eksiston kjo ndarja, plus është fakti që është dhe Rudina Hajdari që e mbajti mandatin e deputetit, nuk do të flisnim për emra se sa do të jo, për emra jo, impactin, për fenomenin, për, për, për... impaktin për... e pranimit të mandatit, çfarë do thotë në këtë moment për lëvizjen tuaj, a ju a dërmon uh, jo, djegjen e mandateve, pranimin e jo, far, mandateve? Fare, fare sepse çështja e një familje jo, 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 demokracisë brendshme. Jo, formatit të personaliteteve dhe të karaktereve. Okej. Okay. Sado parashikues ti je, nuk mund të arrish që në atë bindjen tënde politike ti je shumë i sakt me njerëzit. Çështja është që çdo njeri ka raportin e vet me jetën, ka raportin e vet me politikën dhe me historinë. Mm -hmm. Tek e fundit është individi ai që ndërton të kaluara në vet, është individi që ndërton të sotmen. Dhe. Okay. dhe që hedhë bazat për parashikuar atë të qka i do të bëjë është djelhje kryesisht do foya personale dhe sigurisht është një lloj vet penalizimi politik. Nuk është PD-ja që ka vepruar, është gënyer dhe ka marrë masë ekstreme përjashtuese për individ caktuar. Janë vet përjashtuar sepse brenda një familje politike ka rregullat përcaktuara qartë statutore. Vendimi për djegjen e mandateve nuk ishte thjesht një vendim personal, qofti i bashës apo qofti i deputetëve me emër të veçantë ishte një vendim që pati një parashtrim të një forumesh partijake dhe të grupit parlamentar. Grupi parlamentar, mm -hmm. antarës cilës uh, supozohet të jenë edhe këta që janë M Murrizi, Ajdari. Dhe po edhe ata që qëndruan mori vendimin unanim që mandatet do të digjeshin dhe në statutin e PDs nuk ishte surpriz, për ishte përcaktuar qartë që duhet, do thënë, që një vendim që merret në grup me shumicë Në po e kishim unanim, duhet të zbatohet dhe një prishje dhe mos zbatimi këtij vendimi do të thot uh, auto përjashtim, vetë përjashtim nga grupi parlamentar. Nuk është PD-ja që ka përjashtuar individ, e. janë ata thjesht që kanë përjashtuar veten. Formalizimi pastaj do bëhet me një shkres, apo me një vendim kryesie. Po është, për normalitet pastaj. Nuk duhet ta mbajmë debatin dhe ligjërimin tek emocioni që themi që vërtet figura politike pse kanë qëndruar dhe pse ashtu jo, fasht, kanë votat e vetes është po jo, jo që e, që <laughs> ajo është pastaj çështje çështje dalim jo dalim tek sistemi na del debati shumë i gjerë është proporcional garimi nuk ka sistemi ky është që një pyetje shumë e thjeshtë pastaj domethënë mund të bë bënd shumë të a, a ka pas kandidat pavarur për gjatë zgjedhjeve politike jo, jo. sepse sistemi ishte proporcional partiak kur partia theq përfaqësimin atëherë një një individ sado të jenë ato 15 që 50. mund të jen 50, ato janë vetëm një sepse nuk kanë as parti, as grup parlamentar. Pra kemi një majorancë që i shtohen disa njerëz që bëjnë prap majorancë. Rama përdori këtë formulën pasi bleu votat, tani po i bie jo gjatë, sepse i bie gjatë që të shpërndaj ato 50 euro, 50000 lekë, 100000 lekë sepse lëviz trendi i votës nga Konispoli në Vermosh. Tani e ka shumë bletë, blenë deputetet edhe kryon me dhe me këtë opozitën falco, nuk është opozit, është thjesht një zgjatim i magjerancës që kërkon cilët si Njëte. opozit, sepse përderi sa kartonat ngrihen për magjerancën, mungon debati parlamentar, mungon kontroli parlamentar, parlamenti nuk është vetëm ligjëvënës, por është edhe kontrolu i magjerancës, është dhe alternativa qeverisëse, s'ka alternativa si që, here, parlamenti, here. po, është... Monopartia. Pastaj i për shtatë, domethënë, është ajo se dalim tek ajo pjesa e televizionit që ju e keni e humorit, të më thënë ajo hia e gramozit normal që e kishte, jo, e kishte këte pjesën, nuk kupto është do pluralismi me gramozi në gramozin krye. Ishte. Ta shi, gramozi është mirë, është tamam mamë të kë... është. Po, po sepse është ke ajo që ka investuar gjatë gjithë gjat gjithë jetës vetë dhe... Ti edhim një sëtë të jeni dhe akorë, se në ndikin njëzit lajve dhe në shkojnë në zërujqë Ta dini që në këtë emision sa ka ndonjë nga PD-ja aktivizohen shkruajnë ata që nuk mendojnë si ju dhe kur është në një nga PS-ja, shumë mirë se ata që nuk mendojnë po. si ai, debati debati duhet të jetë i vërtetë. Përshëndetje po. Flavios, sipas Tiranës futbolli duhet të shihet pa lotos sipas uh, ti, njerëzit duhet të luajnë gërvish dhe fito kazino atje, të telebi, ëh, atje atje. Lora me Gogla atje i lirë nga Tirana, mos përmendim emrin për arsye, marketingu i lirë, ndërkohë uh, po pyesnim pak për lotot të çfarë. Mm -hmm. na ka lodhur mm PD-ja me tekat e veta thotë Olta, PD-ja edhe kur ka qenë qeveri gjithmonë probleme ka pasur, nuk kanë gjetur ende lidh deri në dur. Dhe në fakt diskutohet se keni problem leadershipi, për çdo gjë fajin uh, këtyre u ka Rama, siç thotë dhe a, pala tjetër, fajnë e Kasaliu e bugur e vazhdo në në tren, për duhet të organizohet protestat demokratike me pismare dhe frimës të të rishit nga militantët ekstremist, për dëtë duhet bëjë për vete elektoratin gri që të fitoj, Po. I cili ka grua, tani po, po për të qenë ja, mjaft të tjerë dhe, dhe, dhe analistë kanë filluar të përdorin së fundmi latinisht shprehja in extremis nuk ka kuptim kuptimin veprim apo aksion uh, ekstrem por vendim në moment të fundit njësoj si gol i tretë i Ronaldos kundër Atletikos. Po e sigurisht janë, janë më të mirë se PS-ja se e pam se çfarë ishte gjendja të bënë ku ishin në pushtet. Por të gjithë njësoj janë çfarë nuk bën për atë ka rregullën e shtret e shkret 16 shkurt 16 po, mars, që do vazhdojë deri më me 16 tetor. Po. Tëtor, I Prate, po, e, shume, i, i gjatë dhe kum, kum i marim, po, ta njësim nga kjo, që është ja e karikës, sot e, jemi ullur të karike e studios dhe gjithë deputetet dhe përdes, e për nuk bënd dhe prime për hirtë karikës, por për hirtë disa parimeve që vërtet e, të në shkruesi ose shkruesi a e mesajeve mund të ishoj si parime të shkelura në i aktuar që ka të bëj me atë që ka një tendens për ta relativizuar situatën me qënë dikur ka ndodhur me kjo, me qënë jemi njësoj për ju këtu. Po, po, duhet këtë asiloj refleksioni, me qënë është bërë kjo kabim, hajde të bëjmë. Me qënë se dikush ka se bërë... Me qënë se qënë komunist, po, një, hajde të jemi të gjithë. Po, hajde të jemi, <laughs> pra, ose shoqëria kalon në i fasë, me qënë qeveria vjeth vota, grabit vota, pse duhet të më të dënohet një që vjeth një shpi, apo bë një krim tjetër. Okay. Dhe paka shumë krasimi mund, mund të ishe, kjo qasje relativizu është shumë e rezikshme dhe së të t'i fusim gjithë në një thes. Tek e fundit, në qofë se pëdoja ka pasëm kadet e veta, sigurisht refleksionet janë refleksionet që rrugullojnë veprimet e një njëri, u njëri nuk është perfekt për gjatë rrugës ti, dhe mbi bazën e refleksioneve a i ndërton në akoma më shumë një alternativë më të mirë, sepse alternativat nuk mund lindin në situata boshe, dhe ajo që duhet bërë është pikërisht kjo, që të gjykojmë këtë qeverisje dhe këtë majorancë, jo thjesht kush ka ndodhur në të kaluarën dhe çfarë është bërë në të kaluarën, ne duhet për krajm atë që i shërben momentit dhe asaj që ne e quajmë e ardhmja e vendit dhe e ardhmja qoftë dhe e politikës, qoftë dhe e ardhmja personale e çdo individi që e sheh veten në një vend që ka perspektivë dhe jo të largohet, siç ju e thatë, ajo pjesa gri e elektoratit që vazhdon ka ikur, ikin, janë 500.000, janë më shumë. Një pjesë më dhe atyre në të kanë qefa si uba dhe asë... Së kanë si fare, refuzimi ndaj politikës është po trend, stajmen... trend, e europian, janë vota kundështu se, si do që tjetë janë opozitarizm po, dhe ato, por në rathpar janë kundër qeverisjes dhe pastaj po, edhe ndoshta nuk janë shumë besushëm ndaj alternativës. Detyra jonë është që ta bëjmë këte, nuk është një thjesht ajo inekstremis, extremis, me qënë se latinishtja, <laughs> fak latinishtën për profesion e kam të domëzdoshme ta përdor, dhe është <laughs> të reflektive kjo që e përdor, nuk është që është gjus në këtë rast, është që e kuptimit të aktit që ka bërë partia demokratike, që ka bërë deputetet, i kërkuar nga opinioni, i domëzdoshëm dhe që kërkon që dhe mbështetja për këte akt, qytetarë, të jetë e madhen datën 16 dhe të jetë jo në dort militantëve, si që ajo gosa kërkon, militantët janë pjesë shumë e rëndësishme e gjitha formacioni politikë, por militantët e përdës nuk janë ata që kanë provokuar, nuk janë ata që kanë kryer akte, ka pasur qytetarë zemëruar, shë vërten datë 16 shkurt, A por provokimet, brillant, por që... provokimet, mos harojnë, që kanë ardhur nga forësat e rendit, dhe më thënë qose flidet për skenar, skenarin e ka policia, e ka rama, Unë për herë parë në kaq vite demokraci kam parë policë me maska kundër gas. Me vetë. para viteve 90 zboret e famshme që nuk na ndash ajo që duhet turresh me maskën kundër gas dhe sot ne shohim uh, metodat e artit uh, dikurshëm ushtarak popullor famshëm kështu që është Zoti Lesha i ka importuar në policinë e shtetit dhe okay, përdoren termat mësymje, luftë, hapje korridori, hapje korridori protestuesve, Terminologjia. Fut në një provokator, fut futnëi... dhe pa dhe ajo që është. Pest, po, të... <gjithi> po dhe element provokatorët janë kështu, thënë janë strategji, janë strategji dhe ajo që është më domethënë më e dhimbshme është përdorimi i lëndëve helmuse po, luftarake. Po, është se diskutuar gjëra. Konsiderohet jo gaz lotcielës e jo gjëra tjera. Ajo është këto, lëndë helmuse po varet nga doza pastaj. Besoj që edhe vajza që ka shkruar mesazhin duhet të ti evidentoj ti. Olta është, është, po nuk është xhaxka, që thot na ka lodh PD-ja me tek. Jo, se thajë jo do përdorte terma ushtarak edhe xhaxka se është azhurnuar dhe updateuar, updateuar tani. Në militarologji, ndërkohë të në <laughs> <Në> koh, <laughs> në një, të, po. të qendrojmë te militantologjia, është e pamundur të nxjerrësh në tre protesta në muaj të njëjtin numër personash, çimi vetëm është. Sigurisht. U duk sikur pati një rënje, le të themi të vrullit dhe të nervit të protestave, uh, ë, së mos me ato të parlamenti, u bë para jo, shumë jo. fuqishme të parlamentit, pastaj filloi Basha ndoshta të teproi pak me ato të kënduarit, fatmirësisht hoqi dorë dhe nga të kënduarit. Uh. Nuk është ai efekt, po çështja është që vërtet ju e fusni këtë interpretimin e formatit të emisionit, e misioni, shumë mirë bënë sepse është pjesë e juaja. Çështja e protestave janë thirrur në format të tilla, zona e parlamentit e tillë është që edhe sasia e njerëzve që vendosen të shprehen në një mënyrë. Dhe koha është kurtër në dispozicion, ndikon pengesat e mëdha, të cilat ne kemi has, presioni marrë e emrave, marrë e dokumentave të mjetëve që vinë, ne i kemi përjetuar o, vetë, kemi pas... O, është e vërtetaj që i vënë gjopë si taksistat i këtarë për dësë? Po, po, përdoz? po, e vërtet okay. fare, me qënë se është zonë që unë e kam buluar dhe e mbuloj, Ende është më? po, në Gram kryetari të PD-s ishte vënë gjop si taksist. Me qenë në kuptimin që kishte me vete disa njerëz ti dhe po shkonte në drejtim Tiranë sipas si, si taksi e uh, pa domethënë. Sipas informacioneve shumë të sakta që policia kishte marrë, operative... ky ishte taksist në rrugë operative me a, me investigime so, të thella. I doli të të. dhe i futët një gjop të majme sepse normal shkonte. Dhe kur kjo i ndodh kryetarit të pd Imagjino çe figurë politike zekonshmi. një zakonshmi. Pra me gjithë ato presione gjëra, do të thonë ne gjithsesi kemi arrit si të sjellim 100 mijë veta në shesh. Kan ardhur qytetarët, janë ata që vinë fakt sepse Poh, si, protestën si, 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 e shprehin zemërimin e, e shprehin. Uh, ka dy çështje që do doja të të flisnim, po e para një herë uh, është tentuar të në flitet sidomos ditë e djeshme për planin dhe skenarin në kuptimin e agjendës së uh, protestës, po siç po thoya nuk u mor vesh gjë nga rrëmuja e debateve politike ai Bardhi po tregonte, do të thon Gaz Bardhi, ai Gaz Bardhi është i që u bë ministër kur bën, bën marrveshën këta me njëri tjetër, po nëse. Ëh, jo, si ishte një marrveshje me ne, me po, njëri tjetër, ishte një marrveshje të... e detyruar nga ndërkombëtarët. Pistoleta si... në kokë ndërkombëtarëve. Si po ju detyron atë? Dhe, dhe, dhe shi... jo, fare, s'po na detyron njerëj. Ata kanë retorikën e vetë, e vetë tyren, ne kemi retorikën tonë, po çfarë mbështetje kërkohet, do të thonë mos dalin okay. këto ndërkombëtarë. Ja, prapë na ndodhi një gjë. Ti jam ke standardi diplomatik i tyre dhe flasin me me terma dyfishe. Po sigurisht, sigurisht, sigurisht. Po, nuk do të ato i duket sikur parlamenti duhet, por faktikisht hajde futemi në këshkaqe dhe parlamenti s'mund të qëndrojë. Agenda për nesër. Agenda për Pur, nesër, me sa ti sikur s'keni plan për fjalimin nesër. Akoma nuk ka përcaktime fjalimesh, gjithçka është lënë në dorë të mënyrës si do e menaxhojnë vetë qytetarët sepse to kuriozitetet për ekzistencën e skenarëve kërkojnë fakte edhe të ushqejnë opinionin publik, është lajmi i domosdoshëm, krijojnë një shqetësim me qëllim që të ketë hezitime nga njerëzit. Realisht e vërteta është që protesta është lënë në dorë të qytetarëve. Është pothuajse si 16 shkurti, PD-ja po vërtet e ka thirrur protestën, organizimi është i vetë qytetarve, mënyrat e ardhjes tyre janë edhe individuale dhe të organizuara, sepse për doja ka për dhe që të marri për si dhe organizime dhe thash në situata të tila të asistoj dhe të imbroj qytetarët edhe nga dhuna policore dhe, dhe nga kërcenimet e shumëta, edhe do thoja që këto shumë, pjesa për për pjesa, pjesa e përgatitjes fjalimeve ose ashtu është diçka që në bazë dhe të ecurisë, çdo njeri, pastaj është i aftë, çdo qytetar është i ftuar të thojë mendimin e tij, të shprehë zemërimin e tij. Thash sikur se ngjashme i shkurt, A qytetarët kanë mlefin e tyre, kanë se nuk mund të shkohet vetëm të demonstrat dalje para aty, dëgjojmë fjalimin, vjen Lulbasha, ikën Lulbasha po, natën e mirë. Është se sikur kjo, bë pak si shumë. Jo, dhe, kjo jo? kërkesa, kjo kërkesa thash, ne duhet të demonstrojmë qartë që konflikti nuk është në pallatin e politikës, por është midis qytetarëve dhe sarajeve qeverisë dhe pjesëmarrja këtë domethënë e ka dhe Dekor, po s'mund shkojnë në praktik pa fund. Mënyra shumë. si shpreh zemërimi i qytetarëve në dorë qytetarëve, pasi ne nuk bëjmë thirrje për dhunë, është kjo, është okay. domethënë kanë shumë qejf që majoranca të kapi dhunë. Dhun. po të akuzoj, madje policia ka dalë në mënyrë të pallogjikshme edhe në datë 16 dhe në protestat e tjera ku ka paralajmëruar sipas njoftimeve operative, operative grupe, dikush media kishte nxjerrë që kishin marrë dhe ato shkopat e lopatave se ka shumë situata qesharake, do të thënë krijuara nga pjesa e përkrajes mediatike që portaleve, portaleve, jo portaleve të <laughs> mediave kryesore se portalet kanë balancën e tyre të paktën, po mediat qeveritare, qeveritare balanc tregu ose klikimesh po ka dhe balanc lajmi, hmm. ndërsa mediat qeveritare janë të investuara tërësisht në prodhimin dhe saimin e lajmit me qëllim që trembi një pjesë madhe të qytetarëve sepse një dalje e mundshme për parashikime dhune, sigurisht e trem qytetarin por, e thjesht, por nësë kemi bërë thire tila, nuk kemi investuar në form til, zemërimi si shprejet, jemi në protest, nuk kemi asë në shëtitje, nuk kemi asë Nushtë në koncert, party. po asë <laughs> as në parti, por jemi në organizim të thellë qytetar, e, dhe, e, dhe, e, dhe, e, dhe, e, dhe mënyra se si e zgjetë qytetarë për të shprejur zemërimin e ti, Mos harrojmë ne jemi me qytetarët. Okay. Ne jemi bashkë me ta me zemërim, zemërimin e tyre, me mldhefin e tyre. Amba un ende sot kësaj dite në praktik nuk e kuptoj dot se si do të ndodhi, le të themi, realizimi i objektivave tuaj politik afat shkurtër. Pra se ju s'është askush s'ka qef të rrin rrug, edhe pse protesta ka adrenalin, po ka adrenalin në atë moment. Edhe qytetarët lodhen, As jo, për, e për vendin e imazhit në vendit nuk është. E, nuk, e kuptoj. Pa durimin në fakt qytetarëve edhe të opinionit në tërsi, e rëndësishme është që të gjithë ne pavarësisht të zgjedhjes edhe pikpyetjes për kohën, të gjithë ne presim që të ketë reagim, reagim realizues, domethënë që Rama ti thrasi arsyes dhe jo mos arsyes, jo çmenduristi, se kur themi mos arsyes është term shumë i butë dhe të vazhdoj të insistoj okay. të drejtoj një parlament që nuk ekziston, të drejtoj një qeverisje themi individuale, familjare, të një grupimi oligarko, është thënë kjo e tjerë e po bjitrimi, jo politike, po faktuara, jo thjesht dhe më thënë në ligjërim, <laughs> sepse ligjërimi ka pjesën e vetë dhe vëndin e vetë. Dhe kjo më gëzon që ka një më thënë nëzitim qytetarë, që kërkon që koha të shkurtohet dhe tek e fundit, është ajo që ne e themi. Këtu nuk është një kërkesë qytetare për zëvendësim figurash apo kryeministrash, por është një kërkesë për të realizuar një vullnet politik të qytetarëve të shprehur qartë, shumë qartë, shumë vërtet dhe shumë korrekt. Jo me blerje, jo me shitje vote. Qeveria është kapur në vjedhje, qeveria jo vetëm duhet largohet, por duhet të japi llogari paradrejtisë. Është dosja 339 e vërtetuar tashmë, po është dhe 184, ku është pretendatë është implikuar vetë Kryeministri, me folurën e ti, me komunikimet e ti, me organizimet e ti, me formulën e ti, një bashki, një band, okay. me organizimet tila që insistojnë jo për cilje në ideve dhe vizionet të një force politike, por e, ndërtimin e një skeme grabitje, Dekort. marje vote, në dhun administrative, uh -huh. policore, por dhe blerje masive të votës. Jan vetë raportet e BE-s, janë vetë prokuroria për e kapur, po për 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 janë fakte që duhet t'i themi sepse ja edhe qytetarit duhet dhe përballë kësaj kërkesa që ti kisha më shpejt, po jemi korrekt. Se si do i iki Rama, Rama do ta zgjidhë vet sepse po mbrohet, do mbrohet, do, tornado, do blej edhe me 300.000 euro deputet, do vazhdoj që të atë imazhin, ë Si do i iki? Do sjelli si vet, do e tërheqin në zvarr apo do i iki vet? Sa më shumë largohet koha, aq më shumë i afrohet rrehiqja zvarr. Dhe Rama duhet ta di mirë që fatin e ti, jo, nuk ka debat. Kjo, hmm. kjo rrit zemërimin dhe kjo është ecuria normale e një zemërimi qytetar dhe një mlefi të fortë qytetar. Okej. Okay. Shoku do të çfarë ndodhi me vendimin in ekstremin të bojkotit të pedagogëve si Mark Marko etj. çfarë ndodhi me me? Un jam. Edhe ju. deputet Shoku është gramozi. Po, shoku ishte shoku ishte. <laughs> jo, të shoku është gramozi. Çfarë <laughs> ndodhi me protestën e studentëve dhe bojkotën e pedagogëve në fakt? Dhe bojkoti në ç'pikë është bojkoti? Në fakt këtu pyetja më sakt do ta japë një pedagog, por duke qenë pjesë e atij ambienti edhe un mund të jap përgjigjen time që protesta e studentëve nuk ka pushuar. Është në prishmëri, mund rringjallet, jo mund po do të rringjallet sepse kërkesat e tyre nuk janë plotësuar dhe sigurisht nuk do të jetë më një protestë uh, siç kërkoi ta devijoi Rama si një konflikt midis studentëve dhe pedagogëve. Por përndodh dhe përndodh do jetë në? po, as farë, çfarë po ndodh as i gjë janë harruar edhe besa i ka lënë ke zyra e vet. Kryeministri normal që nuk ja kanë përmendur dhe do jetë një protestë dhe pedagogëve dhe studentëve, sikurse ka qenë dhe protestë uh, e dikush me e shtresave ndryshme ku janë bashkuar në qëllimin e tyre kundër thash qeverisjes dhe politikave që ka përdorur. Për të duan të thëgjë Rama. Dështimeve të saj. Ë dhe të duken vetë mirë, ata nuk ishin të mirë më përpara dhe duan të bëjnë tani në thotë Elsa, mund të ëndra janë bën vakit e dalin, e tham një koment për këtë. Zgjedhjet e parakoshme do të ketë për vetëm 10-15 mandatet që do të mbeten bosh pas përfundimit të procesit që ka filluar. Okej, okay, mirëmëngjes. Flavio personalisht kam shkuar drejt kundër PS-s kur kanë qenë në studio profesorës të PD-s dhe kundër PD-s kur kanë qenë, qenë atë të PD-s. Ky besoj është treguesi i zgjënimit që si kemi nga dy kampet politike dhe sigurisht nuk kam lesin si zgjidhjen, a thot Alba. E qartë, Alba, ndërkohë oh. kemi një tjetër mirëmëngjes Flavio si Luli si Edi, një lloj vjedhje, oh, një dhe, relativizimi është ka është ngulitur relativizimi. Përshëndetje, nuk keni oh. fjalë rutinë ajdare mund të krijojë një parti të re se ajo ka goxham mbështetje, kjo është. Dhe ndërkohë kemi një Nëse, po, është, jo, diskutim që është një, një frazë. Ja, po si e ka thënë Rakit. Që do bëj par, po bën parti të drejtë ajo një lëvizje opozitare. Të... Mm -hmm. Nëse këto iniciativat, këto tendencat për të bërë parti në ambientin politik shqiptar nuk besoj se ngjisin. Ka pas tentativa nga figura dhe më, me përvojë politike, mos rrim te ky debat sepse nuk e, kemi, na shërben. Çështja e, kemi dëgjuar, ndërsa kjo çështja e relativizimit janë njësoj <gjana> Është kjo, është mbjell, jo, është mbjell kjo, nuk është thjesht e vjetër, është, është mbjellje. Është një propagandë, do Rama sigurisht e ka investuar dhe e ka investuar në formën e korrjes së benefitit për veten e vet. Përderisa thot s'ka kush di pse mos rriun kuptimin. Un jam i keq do bëhem i keq ju pranoni si Po sepse dikur Luciano në vitin kaq, domethënë këto nuk janë argumenta. E thashë një herë tjetër. Ës Luciano po nuk është Laki Luciano. Jo, jo, po nuk ka koincidencë emrore, por nuk ka koincidencë për mbajtje. Dhe refleksioni është refleksion, aq më mirë kur ndërtohet mbi bazë të refleksionit sepse bindja ba. besimi është interaktiv, është nuk është unë flas dhe e thash bukur apo e thash mirë një, dhe publiku duhet ta provojë sepse nuk kemi bindje reale, Duet. është interaktiv besimi. Besimi është i dyanshëm dhe besimi ndërtohet mbi bazën e asaj çka kemi si qëllime për uh, po. që të përbashkëta. Mesazhi i fundit që do lexoj është super mesazh uh, reflave të sollin në një ballokum me ish deputetin Elbasanit. Jo, më duket që do të kalojmë rekamën. <laughs> ja, kam ka, sjell se ti ja dhe përgjigj. <laughs> e bëri pyetjen për <laughs> ty ai, e për mua. Po, dash përgjigje, kështu që reklama, reklama, miqtë dashur, faleminderit zot i botës. Faleminderit.